Përshëndetje miqtë e Radio Televizionit Ora, jeni me mua live në Showbiz, dhe unë sot kam të ftuar një personazh i cili ka dalë nga një reality show, ju e keni ndjekur, e keni pëlqyer, po flas për Geri Bardhën. Mirëseerdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Mirëseerdhe Geri, dhe si fillim uroj që mos më ikësh nga emisioni, se kur unë ftova Gerin, më tha mos më bëj pyetje më spec, se unë tohem hikje, nuk pes. Po merakisht formë batute. Të ka ndodhur ndonjë gjë të ndjesh ti kët dhe nuk mos të pëlqej ndonjë intervistë? Jo që s'më ka pëlqyer në intervistë, po kanë qenë ca pyetje që doja që të mi bënë, kështu që... Si për shumë të shfarë pyetje, nuk kam... Po tash, ti të regoja dhe i leja në emision, kështu që... Ok, në regoja. Nuk kam dash ti nxjerr. Ti ke dalë nga emision i përputhur dhe sot nga ardhur single, që patën Geri, se në thamë shëqyrë dollon të përputhur nga i emision... Po tash, kjo është rria dhe jetës, kështu që... Jo të gjitha gjërat do ecin në ashtu si duhet. Ka gjërat papritur, ka gjërat që... Ecin, ka gjërat që secin. Ne ishim nga të që secin, kështu që... Kush e mori hapin e parë, që ta shikos, dhe këto gjëra nuk ecin. Jo, nuk ishim kështu që... Ti thoja unë Inës që nuk du të flasim ma, apo du të ndajemi, apo Ina mu. Kemi ra dhe akord të dy që... Kur i gjërat nuk ecin, e bëm me marveshje që... Me marveshje, me... E diskutuam që... Është e kotë... Kjo është me njëra. Po, ti ke dhe një intervjist që kur dollëm jashtë, ne u njohëm më shumë, edhe qëfar ndodhë? Kuptuat që nuk përshtateshit, në basit dollët? Kjo është e gjitha që duke ndetë më shumë bashkë, nga që ne ishim vetëm njerë njavë, vetëm njerë u takonim njavë, kurse kur dollëm, fillojmë duke u taku 3 herë në ditë, 2 herë në ditë, ditë për ditë, edhe duke ndetë më shumë e njerë ju në E një fa akonë më shumë, kërta, që që ramë dollim në një konkluzion që nuk mund të jemi bashkë. Sëpse ajo kishtë hapat tjera tjetës, unë kisha hapat tjera, kështë që nuk në përputnin. Dolli e shkënjërë nga martë një minën? Jo, jo, jo. Nuk shkënjërë, për vetëmi në fakt që unë i martë të dy anët. Kur lidhe, më thamë që, oke, do lidhe, po do ketë moment që edhe mund të ndahem, të nuk i djetë asë i erë, po i marë parasysh që në fillim. Kështu që në qëse e eci ma koma më mirë. Pa, ka ndë një moment në martën një minë që ti do në të afshish fare nga kujtesa, qoftë edhe në pjesën në emision, do një moment edhe ndoshta në emision dhe jashtë emisionet. Që do e të afshia? Pa, do një gjes në një moment. Po, ka një moment që unë e bora nga i nati, që dole me një konkurente tjetër që është Dona. Dolla vetëm nga Inati Inës, sepse ajo po dilte vazhdimisht me shumë atjera dhe po rria. Tha është oke, unë da e bëjnë nga Inati këtë gjë. Gjë që së shkoj mirë, kishim ato krisje tona, pas të i tha është që po deshte. Vetëm këtë pjesë. Je penduar, dhe më thënë, që ke dalë me Dona. Pendu, pendu, jam pendu, sepse kam dalë edhe unë nga vetë, ja kupto. Sepse unë nuk jam tip që i bëjë gjërat nga Inati, apo jam hakmarës. Po aty e thash që se di pa e provoj i herë. Kështu që thjesht doja që ta fshija këtë gjë që. Çfarë mendon për femrat materialista? Femrat materialista, jam deri diku pro, në kuptimin që, okej, ti do e marrësh një femër, po kur s'kja si gjë në visi, si do e marrësh. Kurse femrat materialista janë që sigurisht që gjithë e du në dikë që ti plotësojnë kriteret, Ama unë si jam dakor që kërkojnë Lamborghini e Ferrari, po si pa të këto unë nuk vi me ty. Dhe me thonë është 50 me 50, edhe jam edhe si jam, pro, kësa gjë. Po përflitet shumë në përmedia që aji emision është me skenar. Me skenar. Në ndonjë moment, ty autoria e programit, jo të ka deturuar, se nuk e vëndyshim, por do shta të ka dhëndo një këshill që shikosh mirë të përshëndrosh këtu, është mirë mos bësh këta. Jo, mu personalisht nuk më ka thënë këshilla, po ka pas këshilla që gjithë, ne aty kemi qenë pa eksperiencë, nuk dinim që është televizionit, duke mos ditë ajo me eksperiencë tonë të që mos e bëjë këtë, ose bëjë këtë, ose e mija është të thush këshu. Si për shumë më të shfarë, me fajtë diska konkreta. Nuk më ka thënë një konkretisë, se ma i menë, sëpse kanë qenë gjira, si për thonë të shi, që lëvizme pak këtë këshu. Kuptoj, jo se kemi të pas skenar, përmbaju skenarit edhe do bësh këtë që të mund.
Ne kemi qenë të lirshëm, bonim çatë të na vinte meje, bonim çatë donim ne. Un për shembull me Inën dolëm të dilnim, dolëm, bonim takimet siç i donim ne. E vetëm ajo gjë që s'mpëlqente ishte vetëm që na fusin shumë në reklam. Ajo po mund të ishte mund ta qejmë skenar që flisnim takim, bojmë edhe reklam dikujt tjetër. Të doja vetëm ditë me Inën, kaq. Sigurisht që un Inën doja të nikja, nuk doja të nikja reklamë. Po nga gocat për puthan dy, me kë mund të dilja? E ke menduar ndonjëherë? Këto kohë të fundit e kam menduar më shumë, thënë drejtë, se kur i pash fillim nuk më pëlqej asnjë. Po tani që ka filluar të shoh akoma më shumë, mund dilja me anën. Anën një apo dy? Dyshin. Dyshin, këtë që është tani. Tani, po të fundit, që më para se shifja do të me sy, asate, po nga që ka ndryshua dhe... Po pëse se shifja do të me sy, qarë? Po ishte tip gritë, u fustën të gjdo mua bërë. Të më përë ndryshush më bja. Po, sigur është që të suta, ne i merë gjë me sportivitet, vetëm qesh. Kurse më para, unë i kam i nalë këto që futëm, bëjmë mua bërë dikush tjetë futët, me do vetëm vëmëndja, kupto? Mu vëmëndja... Pse si të përshenë të firmat, Gerja? Tjetë thjesht, tjetë e sinqert, tjetë e urt, të flasë aty ku duhet, jo vend e pa vend. Si unë, më si unë. Si unë, më qemi vete, si unë, dhëtë. Po mirë, me kënë ka gocat nuk do të dilja asë njerë. Se me kënë do të dilja morën vesh. Me kënë nuk do të dilja... Pa. Me Antonellën. Me Antonellën pëse? Antonellën. Se di, është shumë provokuse, është shumë... Më duke që ku ka shku vetëm për shohë, pra si gjë tjetër. Sëpse do t'i bëj lëmë zhgjith, nga i pare t'i ki fundit, pas t'i do thot që jo s'më pëlqia s'një onë, ma e me, në këtu kemi pëlqia. Se i di pak ca gjërë. Nuk është si i di, po i daloj tipet e njerëzve. Dhe ajo duke që ka shku vetëm për shohë, për 3 followersa, jo për gjithë personin e jetës. Po për tunat në tërsisit, si me ndonë? Me të në drejtën, qua në tërsi, ka disa që më tërheshin, ka disa që më duken më të vendosur. Keni shumë një pak më gjentila? Kemi qenë shumë më gjentila se këta. Këto unë maj menë që vetëm mjerë që pata bëj një debat me Antonetën, munja i muj nuk isha i qeta, pëse e bona i thash, pëse ju kundërshtova. Sepse kam këtë gjë që nuk du të bëj dikë të lëndohet, apo të ndijet kesh nga unë. Kurse të tani të dyshi vetëm shofë, shahet me një e tjetrin, i thëtë asaj, qësë i thëtë, pas të i thëtë, hajt dalim të akim, më duken pas sen, sa kupto. Unë përshem, qësë bëj debat me dikën, nuk dalë më dhe s'ka shansë dalë. Si shbona më Antonetë, nuk dola. A s'kisha nërmend dhe dilja, sepse bona i debat, e nuk përputhen gjonët. Kështë që, se di, mu duke shumë falco, nga e janë. Kush ka ishë lajmi më të ditëshëm që ti këtë dëzuar për vetën, në basi u bëri i famshëm, në basi portalet filluan të flisnin për të? Ka ndo një lajmi? Ose më që nuk të ka pëlqyër, ndoshta, ose në raportin me i në kurun datë, në një të pavërtet? Po, që kishtë dalë një me krinë, që kishtë të thonë që është në lidhje, po. Ajo së pëlqyër në fakt, sepse portalet kanë këtë që të shofin me dikën rrugë, dhe bëjnë të dashur. Ti s'ke pasur asë një mërtonjë me krim? Sigurisht që jo. Unë thjesht të takove e jam pishina, nga që ju njithin nga dy reality show të ndryshëm. Edhe thjesht, po takum, folëm aty edhe kajsh. Këto nuk është se kishim lidhja, po kishim mua bet jashtë. Thjesht, aty nga kapën foto, u lidhen këto. Po mirë, Gjeriste, neve të të shofim kështë djallë të sjellë shumë të edukuar. Bësh njërë me nerva të gjeri? Sigurisht që po. Kush është fjalla që përdorë më shumë kur je me nerva? Ska i gjithu e se me dërbi me pitë? Jo, nuk kam, nuk, jo, jo, absolutisht. Nuk kam moment që bëjmë me nerva të bërtas, moment që ti bërtet i ikis, me ty sperma, se... Ti punon në palestër apo jo mund s'ka bërë, për sa kohësh? Kam 4 vite që mere me palestër, që jam instruktor, po që bëj palestër për 5 vitesh, 6 vitesh. Ka ndodhër ndoj një incident që ditë është ngulitur në memoria, qëfë me ty ose me ndoj një... Ka plot incidente që ndodhën palestër, se duke pas shumë kontakte me njerëzit, apo duke pas shumë... Duke nejtë shumë morën palestër,
ka raste që bin nga pista. Edhe unë jam këshu, sa e që jam pistat plot, unë rrinë në përpasqyra, të i pa, kush do bin nga këto? Ti pret, kush të bjerë? Po, se s'kam qa t'i bëj. Kush bi që kojta ngrezë, s'kam qa t'i bëj. Ka ndodhur ndo njerë të t'ke nga smuar në një mashko? Ka pas, që më ka nga smu me shkuj. Si ka ishë në reagimi jatë? Bëj e vetë. Sepse më tha, ishte të bëm, tha mu du të bëj squat. Po mi bëj e squat një thashën, po ja hajde më rri nga mrapa, më tha mu. Po mirë, po i rria, po i rria largë, a kuptoj që. Pa. Mos më rri se do m'gelli shtanga, tha po e s'kisht as i peshë, sepse unë, kër i ve ushtrimi, i ve pa pesha njërë, dhe sa ta mësojnë teknikën, pas të i ve peshën. Jo, hajde më rri nga mrapa, më thot. Po mi më hajde, e ju afrofë për maja shtangën, kam nga beli, ore, gjallë i dhashën që të thonë. Do më thonë, reagimi jotë është pajësar. Po, po. Qëfar vendimi ke për këtë grupë? Për shoqatën. Për shoqatën, po. Nuk është se i pajëgjikojmë, në moment që më cënojnë të drejtën time, po, aty reagoj. Po, që ti thënë dikuj në rrugë që është kjo e esma, po, ikë mërë ti. Tja tjera. Po të pyës parë syë, sepse ka ndodhur dhe një debati madhë në përputhën ty dhe... Po, kam gjek. Po, ti qëfar mendimi ke pasur për atë debat? Si një konkurent? Se ti, nuk e ti, dhe ti isha brënda dhe ta një fjallë personin që... Sepse duke njoftë personat më mirë, ke edhe një reagim tjetër. Kështë nga jashtë është që ta pajgjikoj, unë se pajgjikoj do. Ta një Gerry, dua nga ty, bisedën e fundit në Instagram. Nuk po shkoj dherë të WhatsApp-i. Për ta shofirë vetë, se ku shkoj dherë të fundit që mos në zirin palamet. Mos i fshi. Jo, nuk fshi asë gjë. Dua të vërtetë. Jo, po së pëlqeu me të tregu, së të tregoj. Oke. O, me Ester Vlygo, në përshëndesim Esteri në kja muzonet. Po, qëne me Ester? Jemi mishtë mirë. Jini mishtë mirë. Jini mishtë mirë. Oke. Shpresoj mos dalim për tale për ndryshës. Jo, jo, jo. Nuk besoj. Tani ke filluar nga të smimet, flirtimet, me gocat të tjera, se jes single tani gjeri? Në fakt, këto nga të smimet e flirtimet i kam pak problem. Se është kuar e arruar minën. Sigurisht ka ko. Flirtimet i kam pak problem, sepse duke qënë palestrë gjë gjithë kohës, në rrugë së bëhet fjalla, të që të nga të mëra, por të flirtoj me dikën rrugë. Por duke qënë vetëm palestrë, në palestrë kam shumë problem këtë pjesën që të nga të mëj goca, apo klienta, apo të flirtoj me ta, sepse është punë, ka regula, këtë. Pam. Që që mund të këtë pas në një të këtuk në për grupe shëqërore, po. Si ka ndikuar përputhe në jetën të nda, fama? Le të themi për mirë, le të themi edhe për keqë. Se për mirë, se për keqë? Për mirë, dhe me thënë që ka pas më shumë hapsira, ka pas më shumë respekt nga tjertë, mund të aqyë edhe si interes. Por që janë hapë dyrë, a kuptoj, janë hapë dyrë shumë. Për pjesën që... Të keqes është që kjo që s'ke privatësi, do të dalësh me mamin për shemë, të flasin rrugë, më pëtë mamin për kush është, po kjo nga e njëfë. S'ke që e të zë dikëtu që si njëfë, se unë i flasë, kupto gjithë, kush më fletë i flasë. Êshtë vetëm kjo që është pak e si kletëshme. Po mërëdhënje me konkurentet e tjerë, i kërruaj të raportat? Me gjithë. Me të gjithë? Me gjithë, me kë flasë ta mama, nuk është kam në hatërmbegje me dikë. Kemi qenë shok, kja është konkurent brënda, nuk mbajmi natë, s'kemi pse, s'kemi asë i gjë personale. Këto dyshët i këtajnë gjitha personale, kjo më streso pak. Sa që shumë i cënë e emisionet nga që e shof një YouTube, i bëj skip, vetëm janë ashkallesh këto debate gjionë, sëpse kallonjë shumë më streso. A ka shumë në fama qëllim për ty kur ke hyrë në të reality show? Fare. Nuk e dhja të thëmë... Mos përbënjëm pagjeri. Të thëmë të drejtë, nuk e dhja kër futa më thanë që më tha Olti, në fakt, që... Olti Curri. Olti Curri, që shiko do bësh i famë, që ma unë i thore me nënqeshje, po se i thëmë unë. Nuk e dhja këtë pjesën e famës.
Nuk e dia si do jetë. Pa. Po që janë fut thjesht për një eksperiencë të re, janë fut për ta pajer vetën televizor si dukem. Për këto. Po jo për të bërë i famshëm. Jo. Po si aplikove nga... Tisha fut për të bëj famshëm, do bëj gjëra të tjera që do isha akoma më i famshëm. Kuptoj? Pa. Se ka shumë gjëra për të bëj famshëm. Sot është shumë e lehtë për të bëj famshëm. Po, mjafton të bësh një skandal, po. Bravo. Kjo gjë s'pëlqen. Por ti pyetesh si ishte si nisi. Po, bëri ftesë autorja ose jo, kam aplikuar vetë në fakt. Mhm. Fakte pash un kam dashur të më fut në Big Brother. Kam dashur të aplikoj për Big Brother, po s'po hapte Big Brother. Prit, s'po hapte, u hap kjo për puthën. Po. E pash dy puntata, dy gocat, pash dy puntata, thash, ok, shumë mirë, s'do aplikoj prapë, a kupton? Po. Vetëm kur ndilte në Instagram vazhdimisht që aplikon për puthje, aplikoj, janë hapa aplikimet, e pash atë në vina, atë në vina mora shkas që aplikova. Mm-hmm. Aplikova, thash, me këshu, si ta them, që ne mu me marrë këta, kupton, të aplikoj kotë, që kërkot, që kriterës kërkot, i plëcova, vetëm kur më shtatë më gjesit marrë në telefon, Marrën telefon, po unë s'doja të shkoja, në fakt, kur më thanë që jemi nga e djela, të, unë isha kokër gjumit, e pash numër në këshu, nuk jam interesu me i thashun, këshu që s'do vi. Pastaj i mora prap i thash kur t'vi për audicion. Këshu që... Kush nga familjarit e tu nuk ka qenë fare dhe akord për hyrjen të ndatë? Ja, ka qenë interesant, dhe sepse ishim të e pa përputhje të pest, si që ishim bletë. Mm-hmm. Unë s'dija si t'ja thoje që jam fut dhe për futën. Të jem edhe unë atë. E për e shqipin edhe, kur marrëja jo, ishim shtri gjithë në divan aty, i thëm unë, që vendim keni, po t'jem unë aty. Po? He, është ja, atë një s'folli. Oke, okay, thashën kam aplikuar dhe jem aty, vetëm kur një gjoshë, mirë. Okay. Të gjithë ishtë në akord. Të gjithë ishtë në akord, nuk është se kishin... Po të dodi aty, po të gjithë në nëse... Jo. Shiko, kam pasë mbështetje nga gjithë pjestarët e familjes. Gjdo dhe gjëjë që kam bo, sepse kam dash të bëja dhe nuk më ka ndalu asjera as kush. Sepse prindrit e mim njofin që fëmije kanë, kupta dhe duke di që fëmije kanë, din edhe se dhe ku arrijun limitet e mija. Kurse vllai ka qenë mbështetja ime më e madhe, po themi që për çdo gjë më thonte vetëm thuj ç'a duhet. Mhm. Thuaj edhe ç'a mendimi ka pasur ai për Inën? E ka taku shpesh herë Inën, goçë mirë. Kaq. Kaq goçë mirë, kaq goçë mirë. Po për ndarje? Ju e dini, nuk ka pas, sepse nuk futen shumë në privatësi, në jetën tim, për shumë, asu nuk i them vlajt, pëso u fejove me filan, apo, kështu që se cili zjedh vetë drejtimin e jetës, ne thjesht i bashkojmë i drejtimit, mundojmë i tecim sa më mirë, jemi bashkuar, dhe më thonë. Gjeri, shumë faleminderit për këtë bisedë shumë këndshme. Faleminderit që pranove ftesën të jesh këtu në showbiz. Faleminderit ju që na ndoqët që ne do shihemi nesër për 15 këngët më të mira sipas Billboard. Nga Olivia, mirupafshim.